simpatizant dhe rrimtar të PD-s, i nderuari kryetar Shejp Surduhi, i nderuari kryetar Mehdi Pariku. Kam nderin dhe knaqësin të paraqitem para ju, po edhe shumë ndihem i përgjegjshëm, sepse kjo është një rikthese madhe në politikën për këtë troje shqiptare. Me krye, në krye me vendimtarin e madh Nagi Parifin. Do t'ja rikthejmë edhe njëherë, sepse atyre që ja dhëm shansën u dëshmuan për keq menaxhim dhe dobësit të treguara. Si duket, shumë kam pushuar dhe janë zgjuar nga gjumi më në fund me realizimin e disa projekteve. Ska lidhje, veç i kam fillu se si mbarojmë, ne do t'i mbarojmë. Do t'i mbarojmë dhe do t'kemi knetësi të veçanë. Knetësi të veçanë të mbrojmë, të tregojmë ndërgjegje ndaj teritoreve që e mbrojtën kufin e shqiptarisë, gjatë momenteve më të vështira, gjatë luftës së QMB-s. Tu u mbrojt prapë në shqiptarisë dhe civilitetin shqiptarë. Nga njëherë si për shaka, në kohën e mandatit të Nagi Parifit, thonte se o agim shumë po lëbëm për Malësin. Thosha, po lëbëm për Malësin se kemi arsye, sa ti mbrojt Shqiptaria. Unë do që të regoj se në PD janë vendimtarët dhe njerëzit që kanë perceptim të klartë se qka ju shkrejnë duhet juve. Nuk keni nevoj fare, vetëm me 6 maj të rrethoni numërin 1 dhe kejtë punti keni kry. Pra, në atë datë, rrethoni numërin 1 sepse për numërin 1 ju dhe ne më kujtesëm. Ne nuk i nëmë punë e sotit për nesër. U angazhuam dhe murëm numërin 1 për 3 ditë kënë gëmbulluam 1630 nëshrime. Dhe t'i kënë dhe në parë. E besoj që, besoj, kam bindje të fort se fitoria është e pashmangshme me 6 maj. Dhe me 7 maj dhe të festojnë të gjithë fitoren e PD-s. Faleminderit.